Plufte vajza që 13 vjeç, vëllezrit Veshaj nxjerrin sekretet e njëri tjetrit. Vëllezrit binjak më të dashur për publikun Romeo dhe Donald Veshaj kanë dhënë sot një intervistë për Wake Up ku folën për emisionin e tyre më të ri në Top Channel Më Lërë të Flasë. Por sigurisht që të dy moderatorët e emisionit të mëngjesit, Ori Nebiaj dhe Isli Islami, i kanë ngacmuar paksa me pyetje më pikante. Madje atyre ju bë dhe një lloj testi se sa i njihnin njëri tjetrin duke qenë se janë binjak. E dashura e parë e Donaldit, dhe sa vjeç ka qenë atëherë? E dashura e parë e Donaldit, ai ka qenë 13-14 vjeç, ka qenë Don Juan i madh, ka thënë Romeo. Kush mund të martohet i pari nga ju të dy? Me plane nuk ecim, si ti besoj Romeo. Jo, asnjëherë ti thuaj të vërtetën, pse kështu? Kemi folur ndonjëherë që të them të vërtetën? Që më shikon mua se do të martohem shumë larg, po e kemi folur. O, këti bëjmë qefin, Romeo do martohet larg, unë do martohem më herët. Kur keni qarë për herë të fundit, Romeo ka qarë natë finale të Big Brother VIP, Donaldi ka qarë kur dëgjoi rastin e një zonje që fitoi një nga udhëtimet.